efektet negative e kanë si ato që janë më jetë gjatë, po themi për të degraduar, por edhe këto më jetë shkurtër. Prezencën e plastikës e kena kudo, kjo ishte në të plastikë e këto gëlltike, normal që kena ndotja, ndotja plastikës e kena në Shqipëri, ndotja e plastikës është kudo në prej, në lumej dhe shumë e dukshme në gruderdhet e lumejve, por edhe në brigjit ditare. Po të shohësh tashi para sezonit turistik, po? Në shohësh që deti vetë, po themi vjell, apo nxjerr, po? Në brigjit ditare, tonelata me plastik. Cila, ti ke lëviz në gjithë Shqipërinë, po kryesisht në pjesën që ti mbulon më së shumti. Ku e ndjen më së shumti ndotjen? Në cilën zonë? Këdo, për shembull, ku duhet një aksion mirëfilli? Po, aktivitete apo aksione pastrimi që janë minimale, po themi, dhe nuk ka se janë zgjidhje që ndryshme, por të paktën blen për të nërgjithsu komunitetet, si me grupe në River Cleanup, apo me vullnetarët për Advent Pastor, pa? Që jemi një grup me Shqiptarve dhe Kosovës, pra pastrojmë edhe brigje të lumejve edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, le të themi në Shqipëri është lumi ishëm ndër lumejt më të ndotur. Kena grup derdhjen apo edhe vetë lumi shkumbin është ndër lumejt ishmi dhe shkumbini bazeni lumi drin, po të shkosh në Koman tonelata plastik i kej në liqenin e Komanit që mblel po themi gjithë të prurjet e plastikës që vinë nga dekt e Alpet kishkarkohen në bazenin e lumi drin.